Ahsanet kankalu ti simbyle syt për mu. Askush në bot si tis duhet, qka ndjen zemra me fjallës thuhet. Shret, pse këtë kongë e kësë gjithë për me mi dëgju këtu? Pse të pëlqen kja kongë, ku prek, shka? Po, ako person ma dashtë në Selona? Jo. Nuk ka, për atë arsye edhe kom kënu. Edhe pak më doket që e kom kënu. Oshë ndoshta një tekst që shumë, jo veçon, po shumë njerëz më kanë folë për këtë kongë. Më kanë thonë shumë njerëz, zot me atë kongë sa kom kaj, dikush nuk e ka nana. Unë e kam, po një ditë nuk e kam asun. Edhe oshë teksti. A kujdesë shumë për nanën, Shret? Nashta nuk kujdes na sa duhet më sa kujdes, meritan, jo, sa meriton, jo kërkosh. Edhe një sreti ka thonë kështu shumë bukur për nonën. Se edhe në kongë kam thë, ty as kush në bot, edhe kur s'te kam, unë jetoj me ty, ty as kush në bot, borgjin s'ta ka këthi. Pa. As njëherë prindit, nonës borgjin nuk mund është mja këthi. Sa e ka prindin, gjdo kush, është pak ma ndryshe edhe me ndonë që ka me pas gjithë. Po, kur vjen një moment që nuk e ki, do këtë që kurse ke pasë. Edhe unë mundona gjdo herë më konë me ta, gjdo herë më konë nga të saj, një ditë mos me thirë, thotë që një javë s'ki folë, a unë nështë apë e më nëgjesit e në mramje pëse s'kom folë, i do këtë shumë. Ka një herë thamë, ndoshta nuk më shku me pasë shumë, se e më konë largë e martume, po du je. Atëherë, pak më ndryshe u konë komunikimi. E nona ku jetën? Nona në Mushtesht. Në Mushtesht, a? Po, në Mushtesht, po. E në Podujev, pak më largë, fëmijët e vogël. Së mësha në shku shpesh, si kur tash. Tash po shkoj bollë, po tash është plakë. Shola ka jetë, po. Mos flasun për nonën teme, se cili fletë për nonën edhe do nonën e vetë. Qështë të folë? Nonë të keqë nuk ka. Bile ku përshkën një papi, a falë ka i dërsh, a trejera. Së zbohat një obi, shërët. Qështë i falë, jo besim. Qështë i falë. Ja, shërët, jashtë është kavaler. Gjithë kush i falë nonës, ashtë ta ka mundësi. Shamshtinë në gjynash apo në dhime, shtë pëhin një kredit, mi marja 600 euro kredit? Jo, s'po thamë unë për veti, s'po thamë se nona nuk donë për interes, nona donë që t'ka fmi. Po pra, jashtë. Nona nuk donë me fjallë, donë veç me shpirët dhe me zemë. Për të ngusht, për të ngusht, me mujtë me dash, ne kush qysh do nona ishim bo që rap nësi popull. Po. A ke qysh është një thanje, që ju të martun të dini, ishala... Isha bol, isha la bohet shka përthot gruja, jo shka me nën nona. Se nona gjithë me... Me antip, para pëse mu martuë, që për të martuë është me të po nona që ashtu. Po pra, nona bën dertë. Nona gjithë mojnë me ndonë keqë. Në atë kuptimin, jo keqë, po për frigës. Po, për frigës. Me shkojnë, gjithë mojnë menja e shkojnë për keqë. A gruja shka thëtë? Gruja, po. A ti bëva ki i ki thuj komen, a ja thëtë. E ka thuj kërën, a ku me ditë? Jo, aja thot, sigurisht është me dikan, sigurisht ku me ditë. Po, është me nejqik, po dhe kjo ideja është. Tu knaqë dikon. Po, a njona filtët mëse ka thuj gjalli komen, mëse ka thuj sidomos për mu homen. Po, dhe po kanë thonë mësë më gjithë që ka me nonon, apo që ka me dënë gruja. A po, a? Qashtu kanë thonë, po, se gruja me nonë gjithë. Gjithë mirë. Favor të burit.